Vetëm se që kur angëroj lashët u që putit, kur është përmirësuar. Edhe budalë që të një Sex vetëm për festa, kështu titullohet komedia më e re që pritet të vihet në skenën e teatrit të Tbilisit në Fira nga aktorët Astrid Asani, Shpëtim Sheu, Vasil Vaso, Miola Sitajde dhe Ilirian Aliu nga Teatri i Vlorës. Kjo komedi ka ngjitur edhe njëherë në skenë artisten e merituar Hajri Rondo. E larguar nga skena prej vitesh për arsye shëndetësore, rikthimi i saj është një emocion mjaft i veçantë. Është si të kthehesh në shtëpinë tënde. Mbas kaq vitesh, ku ke jetuar më shumë se 40 vjet, ku ke lindur dhe rritur shumë e shumë fëmijë, e ku çdo kënd, çdo cep, apo çdo objekt i shtëpisë, duket se kur bashkëfiseton me të edhe, kthesh me mall, me emocion, me akumulim. Ishte një ftesë që më gëzoi, me thënë të drejtën. Regjizori Leka Bungo tregon se komedia sjell një pjesë nga realiteti shqiptarëve në Amerikë. Në qendër të saj janë situata komike që krijojnë mentaliteti shqiptar dhe dëshira për pasurim të shpejtë. Natyrisht, e qeshura nuk është si thua piksimimi im kryesor, kjo ka edhe megjithëse vepra është një vepër që ka karakter divertues, një karakter argëtues më tepër të themi se sa nuk është se ka ndonjë mesazh të ashtu, po prek disa probleme të emigracionit. Komedia do të shfaqet javën e dytë të muajit maj.